agjërimi në aspektin fetar dhe filozofik. Dihet qartë se qenia njerëzore është krijuar prej Zotit dhe përbohet prej trupit material, krijuar prej balte dhe shpirtit ose frymës. Kjo është një element jo material dhe përbën elementin jetësor të njerëzit dhe që përbën një imazh të largët të vetë të natyrës së Zotit. Shpirti manifestohet në këtë botë nëpërmjet trupit, ndërsa pas vdekjes shpirti ndahet prej trupit material. Ky i fundit kalbet dhe kthehet në tokë, nga e cila është krijuar, ndërsa shpirti, duke qenë i paperceptueshëm nga organet tona të shqisave, kalon në një dimension tjetër hapsinor kohor. Njeriu përbohet prej materjes dhe frymës dhe nëpërmjet agjërimit në mënyrë simbolike, kalon drejt spiritualizmit të vullnetshëm, duke dobësuar efektet që ushtron trupi material mbi shpirtin. Ky trup e shtyn shpeshherë njeriu drejt instinkteve shtazore. Në këtë mënyrë, agjërimi në mënyrë simbolike e largon njeriu, që është krijesa më e lartë e Zotit, nga bota e kafshëve.